Jemi rikthyer në studio dhe kemi me njëherë në telefon. Halo? Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ju urojmë për emisionin. Hym në temë, mos humbasi minuta me urime. Okej. Për sa i përket temës së nderuar gazetar, gjithë populli shqiptar është i bindur mbi 100% që në Shqipëri bëhet shkaft fond të jashtëmit dhe jeshtë të mbrëmshmit ato që drejtojnë, që kjo është vërtetuar botërisht, se me bekimin e të jashtëmeve lulëzoi Shqipëria me hashash, me bekimin e të jashtëmeve lulëzon krimi, me bekimin e të jashtëmeve u mbushën institucionet me kriminela, me bekimin e të jashtëmeve ushqen teatri kombëtar, me bekimin e të jashtëmeve po vazhdon lufta ndaj mediave dhe demokracisë dhe fjalës lirë, me bekimin e të jashtëmeve tashti do ndryshohet edhe harta elektorale në 4 qaqa, si thonë ta. Unë nuk e di se shkaf pret të bëhet në Shqipëri. Me bekimin e të jashtëmeve vazhdon ajo reforma e fondshme që janë në krye bashkë njerëzit e inkriminohen, që thonë që do bëjmë reformë në drejtësi, që 7 vjet u futëm në vitin e 8, që është ngrit me të madhe reforma në drejtësi që u miratuar me 120 vota, edhe akoma edhe një zvrim në ujë nuk është bërë. Popull pa shpresë. Kjo Shqipëria pa përdorin të jashtëmit si top pa fush, pa porta. Ka të rënd ka porta dhe shjepi, bam, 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 bam. Kjo është e të mërshme. është e padurueshme. Qofshin që popull shqiptar, qofshin të si janë, se unë nuk e kuptoj dot. Ju falenderoj për Edhe unë falenderoj për telefonatën. Do të shohim tani një titull që vjen nga Gazeta Telegraf. Mirela Kumbaro i ka dhënë firmës së Sallamit, bëhet fjalë për firmën e Sallamit Hako, PPP për ndërtime në Butrint me 2.6 euro në ditë. Ligji lejon kontratat 1 vjeçare, por kjo kontratë është 5 vjeçare. Mashtrim apo marifet, shtron pyetjen Gazeta Telegraf, edhe për faktin se firma e Sallamit Hako SHBK nuk ka kompetenca dhe ekspert për ndërtime. Dhe po në këtë kontratë thuhet se ndërtimet do t'i bëj Agi Kons e Gentian Sulejt. Pra nuk është vetëm Ministria e Mbrojtjes dhe ajo e brendshme që akuzohen për tendera uniformash, kemi edhe qyfyre të tilla, 100.000 lek në muaj për ndërtim në Butrint. Kemi një telefonat, alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam një dëgjuese e rregullt e juaja, kam shumë respekt. Tash i dua dalë. Urdhëron. Po dëgjojmë gjithë këto qamete, po shikojmë gjithë këto qamete. Jam tepër e djathtë. Po një më ky Luli, pse nuk e organizon këtë popull? Mos zi se ka shku puna, ku do shkoj më? Kjo është pyetja që vlen $1 milion. Nuk di, më E bëjmë të qamete gjithë madh këtë nuk ka pyetje. ku shkon. Organizo more popullin, po jo e ngrej në vap, e organizo në dimër të madh popullin, vjen nga arrefet, edhe i bën del atje vërtet më të madhe, i gjirë dhe zëri, e i çon i sorollat nga kryeministria ke ajo. Po doja e çesh, si kali në lëm, ngrej 2 gishtat lart, po ndodh dhe hymne dhe kjo është protestë re. Ngrije e popullin të digjet e të bëhet shumë një njëre për gjithmonë. Ore që duhet me ambasadorët dhe me këto, të keqen e kemi ne, nuk e kanë ata. Na lodhim, ore, vetëm të harroj, jo Gencrul të thrasi, jo ata Mustafajn, edhe Josefino, dhe të tërë Lulbasha dhe i djatha nuk merë më kur. Pik, mbaroj. Ne të vdekur e të vdekur, më të vdekur s'ka ku shkon. Po tur t'i viq na është gënjiu, ka që shumë. Katriot, më dëgjon? Ju dëgjon edhe publiku. Ashtu. Ke protest atë ke teatri. Po. Nuk e morën vesh këto që do shëmbë, ja? Luli na vjen mbasi u shëmbë. Monika ndonjë në momentin që shëmbë iku, këto janë të lidhur bare. Këto janë të lidhur të gjithë. Këto janë hora, këto janë maskarenjë. Më fal Kastrioti, je shumë i ndershëm, je shumë i mirë.
je shumë, po vetëm të harroj mos flodhet kot se nuk ka përfitu gjë. Kështu, le t'ja lër Hitlerit të gjitha në dorë, le t'ja lër Hitlerit. Mos organizoj popullin ky. Njët, që va bë halal, po jam një shumë e zgënjur. Shumë. U lodh populli, u lodh cilit, mbaroj. Ju falenderit për telefonatën, zonjë. Edhe ju. Ju uroj një ditë të mbarë. Duke qëndruar me gazetën Telegraf, do të shohim një tjetër titlull shqetësues. Si u zhdukur në drejtim të paditur $3.5 milion për kompjutera dhe laborator. Bëhet fjalë për një projekt që ka qenë vitin e kaluar që të synonte pajisjen me kompjuter në tablet për shkollat e mesme, që mund të kishte lehtësuar mësimin online, pra mësimin përmes internetit në kohën që shkollat u mbyllën në 3 mujorin e fundit të këtij viti shkollor, vitit që sapo lan pas. Për më tepër, ky alarm ngrihet sot shumë fort sepse pritet që shkollat të mos hapen në shtator. Pritet që qeveria të vendosë mbylljen e shkollave dhe kthimin e mësimit online edhe për vitin e ardhshëm shkollor, ndoshta edhe për të gjithë vitin shkollor. Dhe shtrohet pyetja si do të bëhet mësimi kur nxënësit nuk kanë kompjutera, nuk kanë tableta, nuk kanë celular. Shumica e tyre, sidomos ata që banojnë në fshat, po dhe ata që janë shtrese varfër, nuk kanë akses në internet, nuk kanë akses të mjaftueshëm në internet për të bërë mësimin. Ndërkohë që qeveria ka shpenzuar dhe ka shpërdoruar $3.5 milion për kompjutera. Kemi një telefonat tjetër, alo? Mëngjes. Mirëmëngjes. Kam një ngjarje të djeshme që duhet ta ndani. Urdhëroni. Prokuria Spaku, prokuria posaçme. Po. Me datën 3 ka marrë një kallëzimin tim për grup të strukturar kriminal, drejtuar 5 personave. Po. Drejtuese së grupit të strukturar kriminal Ariana Nuri, Kaça Golle gjyqtare, Shkallë Spar, Zamir Podez, Iqine Sallaku dhe Agim Bendo. Dhe ka vendosur. Dërgojmë kallëzimin për kompetencë. Brenda një dite. Me datë 4 ka vendosur këtë që po ju lexoj. Dhe më poshtë ka thonë, nga vlerësimi i materialit kallëzues nuk rezulton ndonjë element të kësaj vepre penale. Donë që vetë Arben Kraja, drejtuesi i Spakut. Kjo është unë e quaj një veprim bastard të këtij drejtuesi, sepse nuk mundet të bënë një dite të hetoj, pastaj këtë mund ta bënte prokurori i çështjes që ka marrë. Donë që ato kanë marrë kallëzimin tim dhe direkt kthejnë një përgjigje standarde, gjë që ka ndodhur në raste të tjera siç ka marrë informacion. Unë si qytetar i revoltuar, po edhe i shqetësuar për ato që më kanë bërë padrejtësi, sepse në atë kallëzimin tim ka dy gjëra. O unë mashtoj dhe kallëzimi i rem dënohesh, ose kam të drejtë. Ato të më marrin mund pandehur nëse unë kam bërë kallëzim të padrejtë. Brenda një vendimi janë disa gjëra në shkelje të rëndë të Arben Krajës, drejtuesit të Spakut. Unë ku mund ta kallëzoj këtë Arben Krajën dhe Spakun, ku ti mund të drejtohen për personat, për gjyqtarët e Spakut dhe për vetë për drejtuesin e Spakut për kallëzim. Nuk e di këtë ndoshta mund të kesh ti jemi që në lidhje me këtë shqiptimin që ngrej. Spak është konceptuar si maja e piramidës, si më ekspert më të pavarurit me më shumë kompetenca. Po vepron si grup të strukturar kriminal. Ju kuptoj. Spaku është, madje e themi, me këtë që kam vendosur këtë dokument që kam marrë dje, është grupi strukturar kriminal, sepse nuk mund të shkeli kaq rënd ligjin, sepse ka të drejtë të hetoj, të marrë në shqyrtim, ta shikoj prokurori, të marrë dosjen, të verifikoj, të më thirri, dhe pastaj të vendos. Pastaj brenda një përgjigje janë disa kundërshti. Edhe dërgesë kallëzimit penal për kompetencë, edhe nuk rezulton në një elementeve personale. Ku e bëri brenda 24 orëve ky Arben Kraja, drejtuesi organizatës kriminale SPAK? Ku e bëri hetimin që vendosi këtë që nuk ka ndonjë elemente veprës penale? Unë jam me përgjegjësi me atë kallëzim. O të dënohem unë, ose të dënohen personat. Në këtë rast, përgjegjësia bie mbi Spakun. Dhe i bëj thirrje. Kush ka mundësi të tregoj me fakte dhe me dokumenta para ambasadës amerikane çfarë po bën Spaku i ambasadës amerikane, sepse kjo është përgjegjësia e Amerikës. Ato i bin grushtit i bin gjoksit me grusht që
që ne po e ndërtojmë, po argjojmë miliona nga taksat e amerikanëve. Qa po ndërtojmë? Një SPAC që quhet KAPS, Korporata Anale e Përvestitimit Social, si kështu e kam quajtur që në fillim. Po ky dokument që kam përballë legjitimoi ato dyshimin e dikurshëm që kisha unë. Faleminderit. Ju faleminderit ju më zotëri. Do të vijojmë të denoncojmë përmes gazetave keq përdorimin ose shpërdorimin e fondeve publike, përveç titullit që sapo ju lexova, zhdukjen e 3.5 milion dollarëve të destinuar për blerjen e kompjuterëve për shkollat. Shikoni se çfarë ndodh sot në kushtet e pandemisë, kur varfria është ulur këmbkryq, kur borxhi publik po rritet. Akshi gjen mundësinë të bëjë tender për 2 milion dollar për biletat elektronike të transportit interurban. Pra, nëse do të merrni mikrobusin për të shkuar nga Korça në Fier të themi, do ta merrni biletën online dhe për të bërë një sistem për biletash online, u dashkan 2 milion dollar. 2 milion dollar për biletën elektronike të transportit interurban. Asnjë sqarim nuk jep agjencia Akshi për mënyrën se si e ka llogaritur këtë kosto. Çfarë pret të bëhet me këto 2 milion dollar? Pse duhen pikërisht kaq? Këto çuditëra pra nuk mbarojnë, ndërkohë që buxheti rëndohet gjithmonë më shumë, borxhi rritet. Kemi një telefonat tjetër. Alo? Mirëmëngjes, si nderu. Mirëmëngjes. Përshëndes ju, përshëndes edhe telefonuesit, secili ka mendimin e vet. Përshëndes atë korçarin që foli, përshëndes edhe atë tjetrin që ndër bisedën e tij përmendi edhe Bujar Nishanin. Djerë Selmani Nanesh këtë qaj ma parë të është 30 vjetë. Ani shprehje. Djerë Selmani Nanesh. Këtu është ku ta fillojsh e ku ta marrësh. Anis për smrapsht i kiven që 19 dishin dhe gjithë një ma mrapsht ka për të shku. Se pun duke i fillu marë edhe vështirë ti përfundosh me rezultat. Pra ne si popull jemi për qarë. Nuk ka vend me lëndru kanë në to. Lull bashën, ta quj djaliri, po e kur s'paralel me shkut para trupit gjikus, a ishte asiste aborzus i rrugës komit, një afton si kuadrë, si intelektual, shkonte, ta shifte popli, ta shifte studiat televizive. Ku kam besim të kaj? Ja të marrin, flasin për kushtetutën. Po kushtetuta këtu a dhunumë me tanë këto përepicina që janë batash 30 vjetë. Flasin për kushtetut, kur s'kemi organe drejtësia, absolutisht kurkuj. Po kush ne ka fajin që s'kemi organe drejtësie? Po fajin kryesisht të jemi popull sërgen. A, për drejtësinë ka fajin populli, ja? Për rrugën e kombit e ka fajin Basha, kurse për drejtësinë e ka fajin populli. Po për Edirama s'ka fajin fare. Si s'ka fajin Edirama, ba. Po ju po thoni pra që e ka fajin populli që është popull servil. O, ka sërja. Urdhëro. Të lutem, kam respekt jashtëzakonshëm, je demokrat original, demokrat i mirë. Unë për ty kisha me danë votën, mu bëha president, që sot. Faleminderit, unë s'jam kandidat për deputet. Më kupto dhe, të lutem, më kupto dhe. Po ja qenë dirqenat që s'kën lanë hërlit pa abomo. Ja qenë dirqenat mërë që bëhen lamsh që gjithë zbashku, në mision zbashku për të grabit. Po këta janë horat gjithë mërë. Po letë marrin Bujar Nishanin mërë. Po mirë më dërbëj lutje si zotit. Ma pjesnoti Bujar Nishani aq vitën pushtet. A shkonte ajo pritje për cilje që i boni i Bamir Topit? Vetën për kulturë intelektuale, duhet ta përcillte në bazë të rregullave portokallare. Bamir Topit. Po jo, e sigur në zhjetë i qenë për i zyre. Dakor, me protokollin e pritje përcjelljes të presidentave duhet merrim sot, pikërisht sot, kur unë po jap lajme për abuzime miliona euro për rritje të borxhit. Po që aty
që aty fillon maskaralliku, që aty fillon mosbesimi tek ata. Po, si më merë shpinë qendrore një muj para se me do dorëzimet si president, shpinë qendrore të ushtrisë ja ka lënë nën parti. Dakor, Po zotëri. shpina qendrore ushtria është simboli i markomit. Si A e kuptoj. Pra, juve nuk ju bën përshtypje situata katastrofike e ekonomisë, ju keni hallin e protokollit presidentëve. Mirë, ju falenderit zotëri, ju uroj një ditë të mbar. Do duhet ta fokusoj debatin tek situata ekonomike, do të shikoni tani një titull që thotë qeveria projekton buxhetin elektoral. Borxhi zgjerohet me 580 milion euro në vitin 2021. Këto janë probleme. Unë nuk them se nuk ka probleme në respektimin e institucioneve dhe të protokolleve shtetërore. Nuk kam ndërmend të mbroj as presidentin Nishani, as një ish president tjetër, por më duket se është më shqetësuese situata ekonomike, po shkojmë drejt kolapsit të plot ekonomik. Ka paralajmëruar ditët e fundit edhe Gent Seko, guvernatori i Bankës së Shqipërisë, se situata ekonomike do të vazhdojë të rëndohet, do të rritet papunësia dhe do të rritet borxhi publik. Ndërkohë që qeveria nuk ndalet me abuzime, siç e thash, $2 milion tender për biletën elektronike. Kemi një telefonat tjetër, alo? Urime, përshëndetje. Ju falemderit, hymë në temë. Zoti gazetar, shpresa është shumë e vogël që ky vend do të bëhet, ky popull do të ketë mirëqenie, sepse në këtë vend nuk ka drejtësi. E gjithë klasa politike është e korruptuar. Dhe nëse nuk do të ketë drejtësi, le të bëhet rotacioni, le të bëhet çfarë duan, të njëjtët njerëz janë, të njëjtët gjëra bëjnë, edhe një vend pa drejtësi është merë zotëri. Këtu pa drejtësia ka vra, ka 30 vjetë, nuk ka vra me njën, po me të gjithë. Këto klasa politike mundohet dhe ka morveshje, ka morveshjen që të ruaj ekonomin që i ka grabit popullit dhe krimet që i ka bëu këtij populli. Sa për rotacionin, mendoj që faj është pa drejtësia, që sa drejtësi. Mendoj që rotacioni janë ushtarët e Berishës të korrupsionit, të gjithë ato, edhe se cili ka historinë e vetë, po të vjekesh për atë dollapin që në një demonstrat gozdiste policës edhe hiku si adoleshent rrugaq. Intelektual është ai, dhe me thonë këto, prandaj Basha mundohet të justifikohet ka format e veta, sepse ky njeri nuk rinovohet, nuk ka besim popullin tonë, sepse ky çfarë thotë sot se thotë nesër. Prandaj, do me thonë, pika kryesore, shpresa kryesore është drejtësi. Nëse s'ka drejtësi, kushdo që të vjeri, ky duhet të ishte heq, edhe duhet të heqet me çdo kusht, po kushdo vjeri. Kushdo vjeri, këto janë të korruptuar të gjithë zotëri, kanë bomat. Këto mundohen të ruajnë pasurinë që kanë vjedhur gjithë Shqipërinë, me toka, me male, me bregdet, me gjithçka, edhe këto mundohen të ruajnë pasurinë. Nëse drejtësia nuk do të funksionojë, ky vend është i pashpres, gjithë të mirat e Zoti e bëft mirë, gjithë mirë. Ju faleminderit zotëri, ju uroj një ditë të mbar. Për ta ndruar pak atmosferën, do doja t'ju ndaja tani një lajm pozitiv, një lajm të gëzuar. Është gjetur më në fund një medikament që kuron koronavirusin apo COVID-19. Do të shohim se si e lajmëron gazeta Telegraf. Made in Mosca, pra e prodhuar në Moskë, medikamenti kundër koronës Avifavir. Dhe lajmi në këtë gazetë referohet medias prestigjioze gjermane Deutsche Welle, që ka publikuar lajmin se është prodhuar tashmë ilaçi kundër koronës dhe mbështetet tek një medikament më i vjetër japonez. Gjithmonë sipas kësaj gazete që i referohet Deutsche Welles, Gjermania ka porositur tashmë sasinë e stokut që i duhet për të luftuar koronavirusin. Kemi një telefonat. Alo, do të jetë fundit telefonat. Përshëndetje i dashur. Përshëndetje. Unë mbi emri juaj më thret një Gjergj Kastrioti, Skënderbeu. Edhe Gjergj Kastrioti bashkoi popullit. Edhe ti duhet bashkosh popullin, jo ta ndash. Si thuati? Çfarë duhet bëj unë që ta bashkoj? Ti jeni moderator i shkëlqyer, jeni një njeri që unë të simpatizoj, po të kam thënë je në vendin e gabuar. Pse? Sepse doli pse? Dëshon ta them. Patjetër, urdhëro, ma thoni. Po, ta them për arsye sepse ti i kujt televizion është ky televizion. Ta themi troç. Kush është pronari i këtij televizioni? Po, më nuk e kemi sekret pronarin. Jo them unë, Kasem Hysem Belli. Hysem Belliu? Po. Po.
Unë do të them atëre diçka tjetër. Që ky televizion është kryet put kundër qeverisë dhe Edi Ramës. Po. Nuk është normale, sepse nuk është gjithçka zi ose bar. Për arsye sepse Edi Rama ka bërë dhe reforma, me thënë të vërtetën. Po, më thoni një reformë që ka bërë. Po ja të them unë tash. Urdhra. Jo një reformë, po ka bërë shumë reformë. Po më Reformat thoni të se ndërmarra nga kjo qeveri janë shumë të urtë, në fushën e energjisë elektrike që e gjeti skandal, që Po? Shkelzen Berisha e volli sakatoi. vjedhur Shkelzen Berisha energjinë elektrike. Pensionet, reformë po ti marrim në radhë se kështu ju mund të thoni 200 reforma po. Reformë për arsimin profesional, reformë për urbane, reformat urbane në gjitha qytetet, duke filluar nga Tirana, Orzotri. Reformë, dakord. Pas këtyre reformave, pse e kemi borxhin? Ngritjen ekonomike që kishte deri para pandemisë 3.5%, kanalizime. Ma shpjegoni pak pse pse mbyllur 30 vjet, më fal. Po pra ju fal, po a doni të them unë një fjalë apo vetëm do flisni juve? Dakord. Po jo, po dëgjoj edhe ty. Po me që bërë një fjali pra reformas. Po mirë pra, po tham ti marrim reformat me radhë, jo të mi listoni dhe mos bëjmë asnjë koment. Jo të them unë, edhe situata ekonomike që e ke ti në televizion është shumë e vërtetë. Është e mirë, sot, po jo, situata ekonomike nuk është e mirë. Shumica e popullusisë vuan. Po si ka mundësi pra me gjithë këto reforma dhe situata ekonomike është më keq? Po ka mundësi sepse bandat e hajdutëve si Shkelzen Berisha fle me $2.000 në vilat e Dondollakut një natë, shtunë që ka Po mirë, Shkelzen Berisha nuk punon administratë publike. Shkelzen Berisha ma thuaj pak pse nuk kemi... Më falë, ku i mori lekët që bleon një fabrikën e Boronicave? Apo ja trashgoj O zotri, po flisnim për reformat e qeverisë. Jo, më falë, edhe herë. Po pikrisht, reformat e qeverisë janë sepse vuajnë nga banda e hajdutëve. 2.000 euro... O zotri, edhe njëherë, reformat ekonomike dhe administrimin e fondeve publike... Mirë, e kuptova. Po pra nuk ju falë fare se po vazhdoni të përsërisni po të njëjtat gjëra. 24 orë sa di Berisha. Tash i djali ti me Armindën, atë bukuroshen. Pra, tani ju jeni i lumtur që kemi partinë, kemi shokun Edvin në pushtet, edhe punë e madhe se si është ekonomia. Unë ju them 580 milionë euro të rritet borxhi në vitin 2021, ju thoni ku i gjeti parat Shkelzen Berisha për të blerë fabrikën e Boronicave. Ose të Shkelzen Berisha, në qoftë se ka vjedhur, të shkojë në burg për vjedhje, po bëhet reforma në drejtësi, kemi 7 vjet. Spaku i ka provat e krimit. Nuk ka nevojë të shkoj. Po pse nuk e procedon? Nuk e di. Kur nuk e di atëre, mos më fol për reforma, se reformat e Ramës na kanë bërë kombin më të varfër në Ballkan, i kemi rrogat më të ulta se sa në Kosovë, zotri, dakord? Më të ulta se në Kosovë. Sepse nuk ka drejtësi. Po pra, se s'ka drejtësi. Ta bëjë reformën drejtësi Edi Rama se ka 4 vjet që na ka lënë pa gjykat lartë dhe pa gjykat kushtetuese. Është ora, po, na ka lënë Ilir Meta, po, mirë. Dakord, zotri, në krahasim me vitin 1938 kemi bërë progres të madh. Miru pafshim, zotri, uroj të hani vërtet ashtu si thoni, bukë dhe ujë dhe vetëm uniteti mos ju shkelet, se bukë dhe ujë doni dhe unitetin dhe partinë në pushtet, edhe shokun Edvin që ta keni sa të rrojë sa malet. Këtu përfundon emisioni për ditën e sotme, ju uroj të gjithëve një ditë të mbarë, bashkë do të shihemi nesër. Miru pafshim.